Lodrat e Albit ishte pragu i vitit të ri. Albi bashkë me fëmijët e tjerë e zbukuroi klasën e tij. Tani në shtëpi ai po merrej me bredhin e bukur dhe të blerët. Ndërkaq, djali po mendonte për dhuratat që do t'i vinin. Do t'i vinin plot dhurata. Ata do t'ja blinin mami dhe babi, motra e martuar, tezek, dajat, halat e disa miq të familjes. Dhe një javë para vitit të ri, dhuratat filluan të grumbullohen, videogame, shumë kaseta për të, një dhelpër që kur hapte gojë, i bini kokrarushi, një harush që fliste, një aeroplan dhe një makinë me telekomandë, vetura, treni që ecte dhe një babagjysh i madh i bërë prej çokolate një surprizë. Brenda një kutije, kishte topa shndritës e një borit të lyer me ngjyrari. Ai i vendosi poshtë bredhit dhe e kuptoi sa shumë ishin ato. Dy ditë para vitit të ri, Albi doli me maman. Kur shkuan te dyqanet e dhuratave dhe lodrave, ai u mahnit. Pa lloj-lloj lodrash të ndryshme që ai si njihte. Kur u kthye në shtëpi, lodrat e veta si hynin më në sy. Pse nuk luan? I tha Erma. Kaq lodra sa ke ti, nuk ka asnjë fëmijë. Aty te dyqani kishte shumë lodra që unë si kam patur kur. Po ti ke dy kanistra me lodra edhe në balkon, pse si merr edhe ato? E hu, ato janë të viteve të kaluar. Si mund të ti blejmë të gjitha ne? I tha e ama, lodra duan edhe të tjerët. E vërteta ishte se djali ishte i mërzitur. Pas pak, ai i mori lodrat e veta dhe luajti. Nuk shkoj shumë dhe e përkundi gjumi. Dhe gjumi i soli këtë andër. E ama e mori Albin për dorë dhe vrapuan për të dyqanet. Të dyqani mbushën një kamionçin me lodra. Tek i dyti një furgon. Te i treti, një makinë. I morën të gjitha lodrat dhe i boshatisën dyqanet. Shitësi i mbylli me çelca dhe ikën në shtëpi. Në kohën kur lodrat po i fusin në shtëpi, para balkonit u mblodhën shumë fëmijë. Kaqsa nuk i merrte rrugica. Fëmijët ishin nervozuar dhe bërtitën: "Duam lodrat tona, duam lodrat tona, duam të luajmë edhe ne. Lodrat nuk janë bërë vetëm për ty." Albi deshi të fliste, por nuk mundi. U fut në shtëpi, po s'kish ku të fshihej. Ajo ish plot me lodra, hapi rrugën midis tyre dhe ndenjë. Shumë lodra i ran për sipër, i zun frymën po e shtypnin. Ai hapi krahët me forcë dhe hapi sytë. Ëndra ishte ndërprerë. Sa po kishte zbardhur dita e re dhe atë nuk e zuri gjumi, ja nguli sy tavanit dhe po mendohej. Ungrit, puthi mami dhe babi dhe shkoj tek lodrat. I vështroj një copjerë, dhe zgjolli dy lodra të bukra, ato që i pëlqenin më shumë. I futi në një kuti dhe doli. Në katin e parë banonte Miri, nxënës në klasën e parë. Albi e donte se ishte i sjellshëm dhe i respektueshëm. Edhe në shkollë, ai ishte në tabelën e nderit. Babai i tij ishte refugjat, e ëma gatuante dhe piqte bukën gjithë ditën. Miri s'kishte kusht i sillte lodra. Ata kishin ardhur nga larg dhe njerëzit e tyre ishin atje. Jat ishte i përpjekur, por s'kishte mundu t'i dërgonte asnjë dhuratë. Miri nuk kishte asnjë lodër për t'u gëzuar për vitin e ri. Albi, me kutinë në duar, zbriti shkallëve, u ngrit në majtë të gishtave dhe i ra ziles. Djali ishte vetëm se ëma ishte nisur herët për në punë. "A të pëlqejnë këto lodra?" e pyeti Albi duke i zgjatur kutinë. Miri mori kutin dhe e hapi. "Ua, sa të bukura! Sa të bukura!" i tha djali duke i vështruar me kujdes. "O, lumë si ti! Të pëlqejnë?" e pyeti përsëri Albi. "Shumësh, janë të mrekullueshme, i gëzofsh." "Jo," i tha Albi, "unë t'i sola ty, i zjolla por se dia do të pëlqejnë apo jo." I lumtur, Miri ju hodh në qafë. Sa i gëzuar ndihej edhe Albi.